Shoqata e kontabilistëve të certifikuar dhe auditorëve të Kosovës do të mbajë forumin e parë për profesionistët e fushave të ndryshme me qëllim që të promovojë specializimin profesional të individëve. Ky forum do të mbahet me 27 qershor, ku do të marrin pjesë organizata të ndryshme, politikë bërës, punë kërkues, do të janë shumë aktorë të cilët janë të lidhur pikërisht me këtë çështje. Nora Jusufi është organizatore e këtij forumi dhe po besoj që Nora do të na sjellë informatat e mjaftueshme për këtë forum. Fillimisht Nora, na thuaj cili është qëllimi i këtij forumi një ditor që do të mbahet me 27 qershor. Qëllimi i këtij forumi ka rrjedh prej vetë suksesit që shoqata jone e ka treguar me specializimet profesionale në kontabilitet dhe auditim, pra ne ofrojmë trajnime dhe certifikime në edukim profesional të këtyre dy fushave, kontabilitet dhe auditim. Me qenë se antarësia jonë kam pas sukseset dhe gjithë mund punësohen, kjo është vetë një indikator i trajnimeve të sukseshme, dhe për me shënu 15 vjetorin e shoqatës, që e kemi si vjetë, kemi dashë që ta promovojnë specializimin profesional, mirë po jo vetëm në këto fusha, po në fushat ndryshme, me qenë se të gjitha fushat janë të rëndësishme për zhvillim ekonomik. Në gjdo shtetë mund ndodhë që ka specializimet të ndryshme, sepse tregu i punës i kërkon ato, jo gjdo shtetë është ndërtuar njëti dhe jo gjdo sektor ka nevoj për aqë punëtor sa ndo një sektor tjetër. Mirë po, prapë se prapë, personat e ndryshme mund të specializohen në fushat ndryshme dhe me ato specializime, ama adekuate mund të arrinë diçka dhe të punësohen edhe të kenë karierë të mirë edhe të ndikojnë në zhvillimin ekonomik të vendit. Pra ndaj e kemi kriju këtë forum, e kemi organizu, quhet specializimi profesional dhe mosdoshmëri për zhvillim ekonomik, i cili tenton që të jetë si një guri pa një piknisje drejt këti zhvillime dhe shpresojmë që të mos përfundoj me kaq, për të vazhdoj edhe viteve tjera, ndoshta të organizohet prej organizatave të tjera, me qenë se shpresojmë që të gjithë pjesëmarrësit të mbajmë kontakte që të shtyjmë për para gjeturat e këti forume. E qartë, edhe pse një ditor, këj forum do të ketë diku rreth 3 aktivitete, na fol pak për to? Po, këtu e kam një fletushk që e kemi shpënda edhe forumi do të organizohet në 3 aktivitete kryesore, do të zgjatë tërë ditën, mbahet në shkollën amerikane në Kosovë në Palatin e Rinis, si dhe në District Lounge që është lartë shkollës amerikane. Brenda në shkollën amerikane do t'i kemi 2 panele diskutimi që i kanë të bëjnë me rëndësinë e edukimit profesional në zhvillimin ekonomik dhe një panel do t'a shënoj edhe 15 vjetorin tonë rolin e kontabilitetit dhe auditimit në mbrojtjet interesit publik. Ndërkaq, sesionet paralele janë 12 gjithsej dhe do të jemi prej orës 12 deri në 2. Kemi sesione për dizajn, për muzik, për IT, për kontabilitet, kemi për software të ndryshëm që ndihmojnë në zhvillimin e biznesit, për menaxhimin e burimeve njerëzore, ka do të thotë diçka për gjithkënd, normal që ndoshta po të ishte më e gjatë, po të kishte vend, do të mund të sillnim edhe disa ekspertë të fushave të tjera, por siç thash, ne nuk mendojmë ta përfundojmë me kaq, do të vazhdojmë edhe viteve të tjera në një formë ose tjetër. Kështu që do të ketë vend, mirë po është mirë që të ketë pjesëmarrës nga të gjitha fushat, sepse me të vërtet mund të mësojnë diçka, por edhe të kontribuojnë nga pikpamja e tyre. Si dhe do t'i kemi shtandet në District Line, si që CECA, aty do të ketë promovime të bizneseve dhe organizatave që kërkojnë profesionist, por edhe që ofrojnë trajnime profesionale. Edhe diçka që dhe është me CECA, këto panele diskutimi edhe sesionet paralele do të flasin konkretisht për aftësi që i duen se cilit person në ndonjëm për këtyre fushave, me qenë se ka shpesh që ka trajnime, organizohen mirë, po kurikulumet nuk përkojnë ma se që farë kërkuat realisht. Të flasin pakës më vonë, por këtë qështje Nora, të ndalen pak të trajnime që edhe ti përmendis, sa janë të rëndësishme këto trajnime profesionale për punë kërkuesit, por edhe për punë dhënësit në një farë mënyre? Janë shumë të rëndësishme, pra ndaj edhe kam shpesh herë on the job training, trajnim gjatë punës, përpos që e kryen fakultetin personat e ndryshëm, ose nuk e kryen fare, ata specializohen shkojnë në edukim profesional. Pse është i rëndësishme, sepse të mbush të jep aftësi konkrete, praktike të cila ty të duhem. Për shembul, ka pas raste kur ne para prakesht, para se që të vendosim në temën, para se të vendosim në formatin e forumit, jemi taku me bashkëpunëtor të ndryshëm qoftë nga sektori privat edhe i publik dhe shpesher, sidomos në sektorin privat,
ka pas mendime që kam mjaft të rinj që kryen fakultetin në fusha të ekonomisë ose juridikut ose diçka tjetër, mirë po kur vinë të punsojnë, mbien ndesh me kërkesat që ata i kanë. Për shkak se ekspertiza që ju duhet nuk e kanë dhe duhet të investojnë ata, ose shpeshherë as nuk kanë ku të investojnë dhe i marrin ekspertët prej vendeve të tjera, për shembull ekspertë të maqinerive të ndryshme në industrinë prodhuese. Kështu që po të ofronim, sepse jo që vetëm nuk i bëjnë trajnimet të rinjt, por edhe nuk kanë se ku brenda. Brenda Kosovës. Prandaj ne duam që t'i bëjmë të dy palet zbashku dhe të shtyejmë persona që kanë vullnet, ekspertizë ndoshta njëherë fillimisht edhe të bashkunojnë me të huajt, ndërkombëtar që kanë ekspertizë dhe t'i sjellin ato trajnime në Kosovë në mënyrë që edhe të rinjt tanë të specializohen në ato fusha që edhe dëshirojnë edhe kanë nevojë. Po. Përmendet pak kësaj më herës forume, nëse mund të themi forume të ashtu quajtura, do të thoja, cilat fillojnë një trajnim dhe ende pa filluar mirë përfundon trajnimi, e cila nuk është edhe aq adekuat. Sa janë të dëmshme këto për të rinjt cilët në realitet janë të interesuar të jenë pjesë e këtyre forumeve? Kjo është problemi me qëndrueshmërinë e trajnimeve. Është vështirë, e di që është vështirë për shumë shoqata apo organizata apo edhe biznese që ofrojnë trajnime të mbajnë trajnime të qëndrueshme. Çfarë nuk kuptoj me qëndrueshme? Ato trajnime qëndrueshme janë ato që kanë nevojë faktikisht biznesi. Ndonjëherë trajnimet tona që ofrohen janë tepër të shkurtra, kanë mangësi në trajtimin e çështjeve konkrete dhe mund në fund fundit janë barat vetëm me një letër më shumë, mirë po me aftësi praktike jo. Definitivisht që ndikon negativisht në besimin të shtatrive edhe t'i ndjekin këto trajnime, po prandaj i ftoj që me të vërtet kënë kujdes se qëfar zgjedhin edhe prandaj duhen t'je pjesë e këtyne bisedimeve. Sepse shpesher të rinjë të mendojnë, po unë jam shumë iri me mendu për këtë punë, ka kush me ndonë, nuk është puna ime me qenë pjesë aktive, qëtar aktiv në këtë aspekt, se edhe po pritoj ose s'po dusat. Shumë nxit, po me të vërtet, nëse doj me kërku diçka, se që kanë dështë atë unë ju shumë më t'i kom dalë nga fakultit, nëse du me kërku diçka, tërë duhet edhe vetës pak me i tonë, okej, qëka po kontribanti, qëka po me ndonë që është e mirë për ty, kështu që duhem janë disa fushat të caktuara për cilat do të diskutohet gjatë ti forumi. Mund të najpër me nëshmore? Po, fushat cilat përfundimisht janë vendosër që janë sesionet paralele, do të ketë si qëtash për lidhshmërinë e teknologjisë informative, qoftë me muzikë, qoftë me dizajn, edhe gjithashtu edhe me kontabilitet, kemi menaxhimin e resurseve humane, kemi sigurimi cilësis është njët i mirë për raportin financiare dhe për të siguruar transparencë të sektori publik, po ashtu edhe kemi spjegime rreth disa softwareve që mund të përdoren edhe janë shumë të mirë specializosh në përdorimin e tyre për shkak se ndimojnë në mbarvajtje në shumë entiteteve, qoftë organizata apo biznes. Janë 12 edhe për më shumë detaje, deshta me folje dhe ma vonë, janë gjitha online, kështu që me të vërtet ka raste që dikujt i pëlqeni tema, shumë dikujt tjetër qka, kështu që mund të gjejmë vete. Ndërsa këto panelet e diskutimet, si që thash, do t'jem prej orës 10, deri një 10 e gjysë, edhe prej orës 2, deri në 3. Po, përmendëm sa herë të rinjë të pjesëmarës, të marim pjesë, duhet të atekin që pjesëmarja në këtë forum është papagesu, që mund të marrë pjesë gjithë kush që është interesuar. Papages, pjesëmarja është papages, edhe edhim që është muaj i Ramazani dhe ka shumë njerës që agjerojnë, por për ata që nuk agjerojnë dhe nuk dojnë të vinë për shkak që është në zetë, duhet të cekim se do të kene edhe disa pije dhe pak ushqim që t'jenë mirë aty dhe të ndihen komod dhe të mos ju mungaj ajo pjesë, është pa pages, regjistrimi mund të bëjt edhe online, regjistrimi bëjt vetëm përshka këtë evidencës dhe të jemi në kontakt, si që thashme të gjithë pjesë marsit, qofshin ata përfaqësues nga qeveria, apo nga kuvendi, qofshin student, qofshin biznesmen, të gjithë dhe të dojmë t'i kemi të regjistruar, sepse ne dëshirojmë t'a vazhdojmë. E përmende disë arë faktin që mund të regjistrojnë edhe online, do doja të dinim faqen ose linku, nëse diku ku mund t'ju kërkojnë? Po,
Kemi dhe faqen e forumit që është lansuar rishtazi, është forumi 2016.scaak.org. Aty i keni të gjitha informatat rreth se cilit panel, se cilit prezentues, temën për shkrimin, biografit dhe mund të regjistroheni. Po ashtu, ndoshta është mirë ta cek që në panelet e diskutimi do të kemi akter të sektorve të ndryshëm privat, publik dhe donatorve, sepse mendojmë që nga se cila anë duhet vjen një këndvështrimi tyre dhe që ato të përputhe me njëra tjetërën në fund të këti forumi kur të dalim me të gjeturat dhe rekomandimet për të vazhduar tutje. E, kur jemi të gjeturat dhe rekomandimet, cilat janë rezultatet që ju të pritni pas këti forumi? Atë sa kam një uri para prakisht, sepse me të vërtet nuk do të ketë në panelet e diskutimit nuk do të ketë prezentimit, do të ketë pytje, përgjigje, debatet, cila do të rjedhin pikrisht prej aty, sepse nuk duam të abëjmë e paramendime dhe të adim faktikisht se qka do të delë. Unë e di që laramania e paneleve të diskutimit do të cilë një debat mjaftë fort dhe jo një konsensus. E di që ka mendime të ndryshme, por e rëndësishme është që të dihen ato mendime dhe që po bëhem bashkë për të diskutuar, sepse zakonisht asë njëri nga këto sektoret nuk ulem bashkë për të diskutuar, se cili vetëm i tregon brengat e tyre dhe arsyetimet e tyre, që shpesher janë me vend, por nga njëri janë vetëm arsyetime dhe duhet shkuar tutje që ato arsyetimet të zgjidhen. E qatë. Falimderit shumë për kohën, Ora, urojmë që forumi të jeti suksesshëm edhe të tjarini ato që paka shumë keni parashikuar për këtë forum. Falimderit shumë, veçdeshta nëse mundem, ti falimderoj gjithë bashkëpunëtorët dhe sponsorët tanë, sepse pa ta nuk do të mund të realizonim këtë forum. I ftoj të gjithë qofshin student, biznesmen, gjyshen në halat, të gjithë e janë se për gjdo kënd, ka diqka interesant aty edhe në fundit po bëjmë diqka të mirë. Kështu që nëse e haron i forumi 2016.scaak.org. Edhe një në e përmende emrin eventit ku do të mbajt, përshikohet si të shkjala. Po, është shkolla amerikane në Kosovë, palat i rinjës dhe sporteve. E qartë, po besoj mirë që tashmë e keni kuptuar se ku do të mund të shkoni, ku mund t'i kërkoni edhe në online. Kaq nga biseda e sot me pak promocion dhe së bashku zgjedhim foton e ditës.